Prega ema ci morte, però fai sì che andare con mio compagno, c'è mai il fino me ne vita, tu fidiamo, ve la prego a, vino prego a, si mi spalla, c'è la terra attenta per si mi si dà, ti impazzita, e anche il frusto. Që është dita e fëmijëve, edhe që ne gjithmonë për fëmijët urojmë të kenë sa më shumë shëndet, por edhe që të kenë më shumë shëndet duhet merren edhe më shumë me sport. Ndaj gjëra të tilla nuk na shërbejnë vetëm për të vlerësuar këto personalitete që janë të gdhëndura në memorien tonë kolektive, por njëkohësisht edhe për të frymëzuar fëmijët të rinj që të merren me sport dhe të tentojnë të arrijnë majat më të larta. Ende sot ne ruajmë të gjalla ato kujtime dhe emocione të pashlyra që sporti dhe protagonistët e tij, dy prej cilëve i kemi sot këtu, kanë përcjell, pasi përbëjnë pjesë të një trashëgimie të paharruar, jo vetëm të kulturës sportive, por edhe të krenarisë sonë kombëtare. Kam kënaqësinë të vlerësoj me titullin e lartë mjeshtër i madh dy sportistë dhe kampion mjaft të njohur nga Shkodra, qyteti që i ka dhënë aq shumë sportit shqiptar, i cili një vit më parë festoi edhe 100 vjetorin e klubit Vllaznia. Sot një qeshor në ditëlindjen e tij kam kënaqësinë të nderoj Ferid Ragami, futbollistin legjendar me sfushorin e gjithanshëm dhe talentuar të Vllaznisë, Partizanit dhe ekipeve kombëtare. Futbollistin e suksesshëm, energjik, dinjitoz, modelin e lojtarit që do ta donte çdo skuadër e madhe. Ragami është dalluar për forcën e tij, për inteligjencën, për harmoninë, për frymën e ekipit që ai rrezatonte me lojën e tij në fushën e blerët. Ferid Ragami ka luajtur me shumë sukses me ekipin kombëtar në shumë edicione të rëndësishme ndërkombëtare, jo vetëm me Poloninë, por edhe në shumë ndeshje të tjera ku kombëtara jonë ka arritur të fitoj, apo ka arritur të jetë e barabart me ekipet më të mëdha të kohës, përfshirë edhe Gjermaninë apo Belgjikën. Ferid Ragami ka qenë gjithmonë i angazhuar në promovimin cilësor të sportit të futbollit dhe edukimit fizik, duke frymëzuar, por edhe trajnuar edhe shumë të rinj dhe fëmijë. Me këtë rast dua të falenderoj të gjithë mësuesit, trajnerët dhe drejtuesit e futbollit ndër vite dhe është kënaqësi që të kemi përsëri profesor Bekushin këtu, të cilët kanë prodhuar futbollistë të nivelit lartë dhe cilësor dhe kanë kontribuar me rezultatet e arritura për sukseset më të mira në nivel kombëtar, por edhe ndërkombëtar. Futbolli Shkodran gjithashtu sot ka nevojë të vlerësoj më mirë historinë e tij të lavdishme dhe unë besoj dhe uroj që Shkodra e ka potencialin e duhur për të rikthyer në majat më të larta të futbollit si dikur. Njëkohësisht sot është i privilegjë për mua të vlerësoj profesor Vildan Tufin, pasi Shkodra përveç futbollit është qyteti i cili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për zhvillimin e atletikës dhe të shumë disiplinave të saj. Profesor Vildan Tufi, kampioni dhe rekordmeni, trajneri i palodhur i atletëve elitar shkodran, por edhe të përfaqësuesve son për gjithë këto dekada. Profesor Vildan Tufi si trajner është fitues i 80 medaljeve në aktivitetet kombëtare. Atletët e tij kanë përmirësuar 110 rekorde kombëtare të moshave të ndryshme. Ata kanë fituar 24 medalje në aktivitetet e rëndësishme ndërkombëtare, nga të cilat 8 medalje të arta. Sportistët e tij janë kampion të njohur të atletikës si Izmir Smaila që sapo e pam, kampion Evrope dhe Ballkani Kërcim së Gjati, Vera Bregu, kampion e Ballkani dhe me medalje ari në Kupën e Evropës në Kërcim së Gjati dhe Trahapësh, Admir Breku, kampion Ballkani në Kërcim së Gjati, e shumë të tjerë. Me gjithë vitet e tij, profesor Vildani punon çdo ditë me atletë e rinj dhe nuk ndahet asnjëherë nga atletika, sporti që ai e dashuron aq shumë. Duke përfituar nga kjo ceremoni, dua të theksoj se sporti është një aktivitet i madh shoqëror dhe njerëzor. Dhe siç ka thënë edhe i madhi Pele, legjenda braziliane e futbollit, sa më vështirë fitorja, aq më madhe lumturia e fitores. Sporti mëson të rinjve tanë si të realizojnë sfidat, mëson të forcojnë karakterin dhe disiplinën,
ndihmon ata për të përballuar vështirësitë në jetë dhe për të qenë gjithmonë optimist për të ardhmen. Në çdo sport kur punohet me pasion, seriozitet dhe profesionalizëm, na jep një emër të nderuar brenda dhe jashtë vendit, na bashkon zemrat dhe mendin dhe me gjitha na forcon shëndetin, por dhe na rrit krenarinë tonë kombëtare. Si president i Republikës do të vazhdoj të jem gjithnjë i përkushtuar jo vetëm në vlerësimin e personaliteteve të sportit ton, por në veçanti në nxitjen e të gjithë tyre personaliteteve për të mos u shkëputur kur nga trinjt dhe fëmijët, për t'i ushqyer dhe për t'i edukuar ata me dashurinë për sportin, pasi kjo është shumë e rëndësishme në kohët e sotme kur trinjt dhe fëmijët tan janë mjaft të ekspozuar para shumë rreziqeve sociale, para shumë veseve, ndaj dhe mënyra më e mirë që ne të jemi pranë tyre është t'i angazhojmë me sportin dhe t'i rrisim me dashurinë për të. Edhe njëherë, mirënjohjen më të thellë të dy legjendave, Ferit Dragamit edhe 100 vite të tjera dhe profesor Vidan Tufit. Suksese dhe mbarësi. Dhe falenderoj gjithta profesor, kampion dhe personalitete që na nderojnë sot këtu, do donin të bënim një aktivitet edhe më të madh, edhe këtu, edhe në Shkodër, por kushtet dhe situata na detyrojnë të jemi të kujdesshëm. Faleminderit edhe njëherë. Presidenti i Republikës, i jep Zotit Ferit Dragami titullin mjeshtër i madh, në shenjë vlerësimi për kontributin e madh të dhënë në futboll, si një nga futbollistët më të shquar të ekipeve Vllaznia, Partizani dhe ekipi kombëtar, me sfushor energjik, elegant dhe me personalitet të veçantë në fushën e blerët, i cili fal dhe aftësive të tij fizike e teknike arrit rezultate shkëlqyera sportive në arenën kombëtare dhe ndërkombëtare. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Para se të fillojë kjo ceremonia, unë bëta një takim me presidentin, takim jo si institucion, si president, po si kur të ishim miqë. Me bënja abi, gjithë historiku i futbolit aty në viteve, duke mos qenë futbolist, po ka qenë dasha mirës i futbolit, mi ka arrestu të gjitha një nga një. Dhe më thonë që e kishte njëkë shumë futbolin, si të sportistat, por edhe si të drejtuesit. Edhe për këtë e falenderoj shumë me gjithë zemër, edhe për këtë dekorat, s'pa thamë si president, po si shok i jemi. Si ishtë tifoz? Ja, sportashët. Unë, ishtë tifoz? Po, ja, kam qëtë tifoz? Po, po. Po, po, kam qëtë tifoz i jopit. Në mos me partizane, po edhe me blazen. Ka tje ka? Po. Ka tje ka? Po. Faleminderit. Era parë që jemi një ujë në presidencë. Presidenti i Republikës, i jep Zotit Vildan Tufi titullin mjeshtër i madh, në shenjë vlerësimi për rezultatet e larta dhe kontributin shumë vjeçar si atlet e trajner kampion në sportin e atletikës. Veçanërisht në garat e kërcimit së gjati, tre hapsh, garat e shpejtësisë dhe 10 garash. Pasioni dhe profesionalizmi i tij do të mbetë një shembull i çmuar në përgatitjen dinjitoze të atletëve elitar dhe frymëzim për kampionët e arshëm të atletikës tonë në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar. Presidenti i Republikës Ilir Meta.
Ju falemderit herë për mirë se ardhin në presidencë. Falemderit në njërë të veçantë Zotin Ilir Meta, si president I Republikës, për konsideratat për sportin, që në të ardhmen, ashtu si sot, uroj që tjenë me dhjetra, dhjetra sportistë trajnerë që e vlerësojnë sportin për jetën edhe kontribuojnë për vendin nam, për klubin e tyne, për Shqipërinë tonë. Ju falenderoj.